Duhet të verifikohet në mënyrë emergjente, të menjeshme. Sistemi TIMS ka denoncime se po përdoret ky sistem në mënyrë abuzive për regjistrimin e emigrantëve që gjoja hyjnë në Shqipëri për të justifikuar votimin fiktiv të tyre nga persona të tjera përmes prodhimit të kartave falso. Të punësuarit po dorëzojnë gjysmën e pagës së tyre te zyrat elektorale. Ata kërcënohen duke bërë presion që të garantojnë jo vetëm votën e tyre, por edhe farefisit. Presion dhe terror po ushtrohet ndaj në punësve të punësuar, duke i kërkuar gjithë secilit 150 lek, 50.000 lek kontribut elektoral për fushat. Ne kërkojmë respektimin e të drejtës së votës së lirë dhe proces të rregullt zgjedhor. Bleja votës në Shkodër po prish procesin dhe ngjarjet janë alarmante. Përsëri, Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim po tentojnë të blerin votën e shkodranëve kryesisht të rinjve. Kjo deformon procesin.